më natëm fale kesh. Ani doja pi qesëm apo keshëm taj. Qysh dush, polëm, keshëm, i qesëm. Me mishteri që shpo kalen? Ves pi prej, ke qëto, ves po fulim e po keshëm. Hel dhe mu shtina. Një laq i ri që ka dal fale kesha, keni që ati laq? Po, të premten e ki në DTV, prej orës 9. Faleminderit shumë. Po pra, fale kesh në DTV dhe në kanalin tonë zyrtar në YouTube, fale kesh. Edhe emisioni i radhës, përshëndetje për gjithë për ata që po na shihni në emisionin Fole Kesh. Sot do kemi më mundu me fole dhe me kesh, po kemi më bëu edhe mohabet më shumë, sepse i kemi zgjedh tre mysafir edhe tre aktorë të tregimeve popullore që janë edhe pjesë e televizionit DTV. Që sot do kemi mysafirën studio Basil Milazem, Milazem Vitia, Jakub Demullin edhe Remzi Pacollin. Mirë se keni ardhur. Mirë se gjetëm. Apo je dokna shumë si gazetor, dishishtu kur fola? Se në mësu me të po në rrën e gazetorit, po ta mund si gazetor. Apo thua? Po. Lidhemi me studion? Jo, më shumë. Para se me fillu bisedëm së bashku, me musafirët e mi, të dashtun, doj me shku me sponsor tonë që në animojnë ka pak, në përkrojnë ka pak, sa mës me metë që me vazhdu këtë rrugë, që ajtë sot mujmë. E ata në vazhdim, ba që me lajmë është profil story, që ka të keni ju e miqasije, na gjie, shoke dashamir, mobile, që ka të duni, profil star, është rrugës për Ferizaj, pak po më ri, në djohë të konsolën e mobileve, edhe fabrikën e Kongreme, një fabrikë shumë me standarde të kohës, që eksportën edhe jashtë shumë, edhe punon kështë shumë. Bile për thëtë pesë që më dalë emision të te, po kam shumë punë, me gjithë se ka posë shumë punë, për ta që ka posë shumë punë. A për me shku në rrugohë më kënojës, duhet me shku në Boga Hills. Me mora të një vilë, një 3-4-5 ditë, e me poshu shpirtin pak më kënojës, me qmime shumë të mira. Në Boga Hills në rrugohë, një restar shumë i mirë, një investim shumë i mirë, edhe me rrugohë, që punë kanë thonë që nuk ka është. Na kemi shumë venet bukura për rrugova. Mercedes kush vëzit të arditi servis. Serviset, pjesë lira, shërbimet mira të shpejta, po më rritë që me ija në kronë e djohës, janë këta dy djemë të regjës, punëtu shumë të mirë dhe korrekt. Rentakor Prishtina, kur vjen diaspora, kjo vlenë për të tretë, që të thënë jetë del në merë në kuje që ditë, se në vim që ditë anë e këne, i thunë një gërë, vëqë në olësh në rëpërt, Prishtina rentakor, thunë merë një kërë, asë në aponeve të loshë edhe ti e mash lirë. Edhe ki lirë, edhe ki mirë, edhe ki sigurt. Ajdi një kompani është një shpedicion në Herten Gjermanis, që është një shqiptori unë i doshtun nga Ilirida unë, që ka po do investime, e që ka të folit për shpedicion në Evropë, gjithë mund folit për Ajdinin. Su Collection është një kompani e veshjeve, një butik, që e ka në rrugën Marem Fejza, ju thëmë dhe gjithëve ju bëjë thirja që ka në shumë të mira edhe shumë të arsyshme që edhe ajë kujdeset, edhe për mu, edhe për shumë të tjerë. E falenderojmë shumë, na vazhdojmë emisionin. Uha! Allah hila mu i dult. Erdhëm ka dole, bre, erdhëm valoj. Nera ju rrit e i shola veç për të mira vene. Me njerë kofsh. Ti është mi vjetë kështu të treve. A një meja dini kështu rrenin traditës që shduhet, a veç luni rolet i keni qështu, si kur në tregime. Po e valohi me ta thonë drejtën edhe ja di mrenin. Nuk do të që i di na kretë, po baja ki këna nejtë në për uda, këna nejtë në për katune, në për do të kryesisht e dim rrenë e traditës edhe të burnis besa. Po thua? Valo. Ti falë për veti? Jakupi dhe Remzia flasin për veti? Ta shë se cilët jam mërmenja që jati rrenë i burnis? Po, na baja ki gjatë jena bashkë edhe jadina dhe edhe rrenë njërën tjetërit. Po që ta du të me fullë për veti? Normal që i flasin ta. A, Jakup? A? Po që jyshë. Shqip, falim dhe mas por që nga këtu në emision. Po besoj që është një emision i mirë edhe i shikushëm për pe i shikushëve. Shumë gjonë për tës. Audiencës, ma e mimë që për thua ti. Sa i përket, soj edhe që shetha dhe Milazimi, foti ju në është
kemi jetu një kohë kur e kemi përjetu edhe Hodën, e dim qka është tradita, qka është edhe kultura, qysh u punu ma herët, qysh ju mbon mbledhnit na përodhë, qysh u bon një mohabet, një mësit, një pajtim, një gjdo sen, e këna arrit qëtë kohë. Foti jonë është aja që na kanë dimu shumë, edhe pse na faktikisht mirë me me atërim, po jem qëta që jem naturalë. Për shkak se shumë isin aty në sen... Luni natërshëm. Natërshëm, po. Shumë isin aty në punve, ose aty në serialit që shuhin njerës, aty në ndodhive, janë sene që me të vërtet i këna përdur edhe vetë. Ne dim qka është plugu, dim qka është kerri, qka zile, dim këtët e sene elemente që i shuhin... Që ato i djedhone bur? Po mi, po tritë nuk i dim, një pjesë nuk i dim. Po trive duhet, do me thonë basë të rëgjime që pa i bane edhe basë të buabetit që na, po im duhet pak me... E pa fatë njësisht, për ata, na bëmë nuk me nësisht... Nuk është ka qëshua keni gjetë edhe qëshua shene. A pa i të mëzime muhe? Po, Jakub, na përra fërsesht një tjetë rajon, edhe na i në rritë që ato periude i kena kaluë bashkaresht, e na përmë nuk me këty një trive që sot muhe ju kalzu që një farkuhe u konë qështu. Bërninë e këtu i kena kaluë në për ato oda, e i kena po qysh flasin burat e kur vendosin burra, që është vendosin e... Kur ka pas burra, fjalla? Po, thash i kena po. Po. Jënë koni farbakti. Thash nështë ta, jënë metë ma pak, po besoj që i halo dhe sotë. Që përtu ka halo burra? Ka, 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 ka halo. A ka... Me dola në Golak i gjonë, i gjonë. Ku jënë? Në për Golak, në i gjonë. Po, zute që shkanë edhe... Pa, po, a i gjonë, i gjonë. Qërë publikesht për tha. Publikesht për tha, më pas mundësi i burra. Ka mundësi me më taku veç të sha. Po, mëre, ka halo, vështu me dolë bjeshka t'jemi gjithë. Që bjeshë. Ba të samila zemë, ti vjen për Marevësit. Si fmi, je rriqat, ja, po? Po. Edhe... Ki kujtime normale, ki nostalgji për atë vene. A të ka shku me anë e në herë atje si fmi që ti një ditë, ki me gjiru atë, edhe ki me gjiru pjesën e të regjime, qysh është jetu atë. A të kujtu të rinia, fminia, me ta thonë drejtë, nuk komendu që kena me gjeruë atë natë pjeseve që do mos të regjime dhe traditën të unë e kulturën e gjitha. Mje po, është natushme që kuhën e rinise mojnë amen ma mi se kuhën e tash që jena. Po, kena pos një, me ta thonë drejtë, një rini bajgit mirë. E në kun aty, ku shereje bashkëvendase, kena pos raporte shumë misue, shumë mire me zvijtë. Ka pos razije, dashnije. Razije, dashnije, do të thotë nuk ka met në atë që si nashku të dikush, për shembol. Ose i nërda ta, ose ne e nashku, une gjatë asoj kuve, sa ka në nejtë atje, nuk e moj men, asë një nëtë që kena nejtë, ja pa pos më safer, ja pa shku më safer. Natërshë që në dheve një në fjallë bura, vetin. E kjo e ka bo madhështure që kena qenë pregatit na edhe me edhe me tregu të regjime popullore. Oshë normale që të regjime popullore vinë për gjitha viseve shqiptare, se të regjime popullore është regjime publitur. Po edhe pjesa ju në ka post të regjime ndryshme edhe ma kujtujtë normal fëmirina atëheshme, se atëhere nuk e kena post bashkë e letë edhe me jinut në si fëmi. Ska në leonë? Njëherë këna nejtë në shkom atje, se na hypë në atëfar shtrumën që konë hizme atëfar drunin e atje. E dikur, kërë e kanë po ata pleqe e në ljo dhe shumë, kanë thonë, dathë në hypë në naltë. Edhe në dothë e në hypë në naltë atje. Edhe që atëherë e në knoj që në shliru që në prenun burat në ljë. Mirë, pa ty ka posë më habit e kryësisht edhe fjallë traditës tërë. Fjallë burnije, tamon që po besoj që tash na dhe po mënuhme me i transmitu të brezat e toshtet edhe brezat që vinë, se qysh ka qenë jetë atëherë. Mu me të vetërë më kam pëlqy, unë ko pas kohë se prej fillimit i kom për cilë, se në shtatë dësane si kom prejtu, si kom prejas vetë. Po, je pak ma i rritë. Po, më kam pëlqy se tradita edhe nuk duhet me arru të kalumin edhe me ditë kush na jemi kone edhe kush jemi edhe periuda që ka kalu popit edhe se gjithë shka prapë, thamë, nuk është qysh tash përshijet. Se nështë ta dikujnë mi thonë, ose mi a spjegu,
të kalume nëse hi e ka ta të jeshtë, dhe se njerës ase i do këtë ndër, abden, se të kalësam në i sen lej i prollat. Jakob, fëllgëres. Apo? Po. Që begi dhe vjatë. A po të vështirë me hi në aktrema, se me gjithë vjetë në aktrema? Është pytje mirë. Familia jeme, përgjithsi po flasë këna doshë folklorin. Mm-hmm. Dohoni këna përsia këngëtorët e vjetër, që në konë në atë ku me emën, në ashtë asko në vëjmë për me emën me emën, po grupët matë njodhënde, që kanë qenë atë ku, kanë qenë edhe të na kanë kënu në përoda, në dosme, neja. Edhe tash moment kur je i rritu, nëse një frym t'il, ti doshtës doshtën, E merë diçka me veti, po. Prej familje që mi porë që kam filluar me këmu, edhe me ekzekutuar me instrumente. Unë ta shëpi gjitha instrumenteve, kur thëmë gjithave, po thëmë edhe aty një instrumente populore, edhe ju më hi prej 2005 se kënej, kom hi në muzikë folklorë me një grupë, që shka qenë dhe ma herë tash grupë folklorik, edhe kem vazhduhe. Na i nadojnë për koncerte ndryshme, i nadojnë para njerëzve, do më thonë këna këmë gjithdo herë live, që shpo flitë tash, ose atër nuk ka pos improvizime, gjithdo se në bohë natyrole. Kështu që pak ma ka mundësu ajo, ma ka lecu, një famënyrë pak, tash për me bisedu në ashtë ta një skenor që të se ki kështu pëta e bikush, me hina këtrim, ma thjesht. Në ashtë ta ajo ka ndiku, ma ka lecu. Deshta me plëcu, më falë, vështë të milazimi pak, se me na jemi edhe njemi edhe maherët, jemi edhe me qasi, jemi edhe kojshi i shokë. Unë jam ajeri se këta, po kërë këmë shku, mësafer për shamë të Milazim ose të kushërit e Milazimit, nëse Milazimit nuk kokon qatë nej aty, aje notë për mu ka dështu. Se si aktor, dikush lindë, zdo të të shku me kry me moni certifikat. O është e mirë, aje vështë të apë një ditë shtyme, po si aktor, dikush edhe lindë. Shto që, në ashta fillimi ka qenë pak majron, përshka mjë përshtot kamerave, skenoreve, të di vetë mirësh me atë punë, është pak ma problem, po tash, fatë mirësish, tash, nuk e ke ma problem. Se dikur veç një zbot, pjesë e jotja? Oshtë, së më në mënajtë. Momentin kërë përshkojmë gjirime e një, së cilë për njëve, thotë, një o shkojë si na po. Po, kërë përshkojmë në gjirem, për shumë kështë, apo jë mënganë me thyrë të ku në të thonë që sa desë këna gjiru. Shumë është e vërtetë. Jo, se fillon bëhet pjesë e jetës. Po, është pjesë. Po. Është pjesë. Rëmzik, kush po të bënë nervaz ma shumë ti për ekipës kënej? Hajde tash, po le kesh e kemi, na flosim, keshim ka pak. Ku e gjete bashkë këtë pyetje da? Na thoni nei batut. Kaç ndihshme? Nei batut, nei Gjoxha ndodha atë. Kaç ndihshme? A shiço tash me emën e përsaktue kanë herë pej vullnetit mirë, pej dëshirës që një proces kur e filloi na me jetë prefekt, pa pas një farë pengese, ka një herë dikush është pak ma i, pak u i desë që ndashta nuk i bëhet vonë, e që ato procese ka një herë muj mu bo nervaz pëse s'po hecë që është duhet. Kam që pak lype shumë, kër janë isi një diçkoja për programit të vëgjërimit, ka në herë u thonë me bo me konu në përgjeqët, s'di që ka ishë bo heqë, se kërkoj shumë edhe strikt. A ki qef mi posë senat e prejme? Shumë prejme. Në fillim, a keni posë probleme tekste, për shumë mi mojtë me në tekste të skenat? Po, fillimi ka qenë ka pak, po jo dhe shumë se edhe tekstet po lidhen me në gjarjet që veç kena kaluve në përtu. Edhe nuk janë shumë problem për mi mojtë menë, se si ta një fjali ta lidh procesin ku e ke kaluën në përto, e nuk në ka paraqit fa shumë. Të tregimet me më kalzu, qka është normal një përvojë ndryshë, adhe në me specifiku se me vequ diçka që keni mësu se njëri të njetën mësan, dhe i desë njëri mësan. Gjithar. Adhe me vequ në isan që është konë diçka e re për juve dhe keni mësu diçka më ndryshë prej punës që... Po na shumicën e... Në thamë dhe maherët që veç i kena posë njëfënë të tradita të unë atje. Mirë po, normal që kena mësu shumë sene. Se na se kena ditë që është funksionon për shemë teknika, që është funksionon kamera, që është kena posë pak në fillim pak është e natyrshme që këtë kanë pak fobi, kanë të rinë pak për i kamerës. Halokëm! Normal që kena posë, po të remzia që e bojnë a nervozë, kë ka përnu një këtë gjotë në përëndim,
edhe ka që me konë shumë i sak me kuhën. Sanat prejme? Ja, i sak me kuhën. Na ka pak i vanuh me atin. E ka pak e shosin... E këm pika gjeth, ha? Ak, me minute ko. Me nëzis prej si më vanu kjo e me i thonë, ej, përte, përshet sa zhurë më në bebon, që e vanu me. A i vën krejt sanat që shto përmënaj strekt? Munduhna. Po, ha? Munduhna që ashtu me i bon. Hajde, shumë. A vënuat të njëri 5 minuta. A vënuat... Qish më thëtë? A vënuat 5 minuta. Jo! A mu a vënuat njëri 5 minuta. Qa është modhe në e bonë, po me ta bërsh ma herët me të rëgue, unë e me profesion jëmë bibliotekist, bibliotekor në thë. Po, bibliotek që si. Edhe, ndoshta dhe jemi ka, e kom posë rrasë me lezu shumë, libra me lezu shumë, edhe ju marë shumë me prozën të unë, do të me të rëgime që kom lezu shumë, atë e kom posë, normal që e kom posë edhe profesionin. Edhe si punë edhe kështë? Edhe si punë edhe këmë shvizua dhe me lezua të. Mirë po të tregimet, që ka më rëndësi, në mona e harmonia që keme zveti. Në e në tash familiarizu, e në bo të gjithë si me ku një familje, thamë dhe ta kolegët e mi që në me mu bon jo, mu së mu ponë avdu këtë shumë. Unë nuk muj pa i përshëndet gjithë artistat, edhe artistet e tregimet popullore, sepse kemë... Si përshëndes të donë? Që kemë shumë raporte... Që komiteti kom vizitu në Marevë, s'ka shumë raporte misurën... Që më kanë dhonë edhe me hongër, edhe flijë, edhe... Të natë mirat, po unë nuk e ho brumin shumë. Kështë e ke hajë që që asë qërë që shje vujtë, unë e të shumë asë hongë. Je shumë i misorë, të tjë dhe qdo kush, ka posë rohë se kur shumë tjerë në kanë dhonë, a bënë marë, veç me i po. Edhe jëmë misorë, në kush do që... Ja, unë tash vetë këm kalzu kërve, kër të bëhet kupshti. Edhe ku bëhet kupshti, qërshit bëhen, tash e ka shumë qenë atje. Kje për këtu e ndollë, për këtu herë. Kje për që në bëhen, po ta shpet bëhen edhe specat edhe... A ne kësë me të vijune, dalë. Dalë në ditë edhe këqyri që kanë gjendjen, edhe një gamë, për me të livdu në ty, me të livdu kupshti, pasë më unë e do të marë, mi marë. Normal, pa i provu, pa i provu, pa i provu se dhe. Me speca, në ti nuk kesh. Me kemi në shkesh, kush me të hëzë. Ta në kjo petë e shënë që bilevdoj, ta në thëtë, hajde a petë se valoj, mi ka levdu. Po që kjo është që më falë, po të lutëm. Po lina me milazimin, ti vetë je morë me aktrim një kodë zotë. Ju morë dhe kam profesionaj. Edhe është profesionaj. Ti din se sa është vështirë për me realizu për marshamën një diqka shumë. Kër jemi skenuar, para kamerave. Mu vjekesh, kër vinë në e musafer, që nuk e nje, po flasë atë botën e gjirimit atje, edhe neve nga vjekesh se njët, edhe ajë kërë se indalohet biseda, indalohet levizja, indalohet shumë sene, se është natyre e punës e tilë, na i nga mësu me të punë. Po si musafer shpesher, po heqë shumë. Pse ju morë, ja, regullë është normal. Po është regullë. Te dy vetë, s'ka regullë është aji, sa kem, deshta mi vetë, puna martesa u vorë. Po. Bashkë temi e iqë të. A ja kom pikot. E ke pikot. A jeni halo, për shemull, me të mashme në vlau, mas i veç jeni të lujtë në tregime dhe të tregu are që shukon, a jeni halo me gjithë njeri nusën me mësit, a me gjithë vetë vlau? Po, ma veqen, nësaj dhjone, na i namartu me kryshbe. Atëre, na, edhe me mësit, që qëre kom posë një vlo, e ma ka qitë baltëskën e vetë, se isha me të pamartu heqë, ne? Po që qëre ja di për njëra t'i vlo, që më pamartu heqë. A i këtë thonë pa mjesë të në? Sa herë të shë, e falë në deraj. A ke posë më mente që i këtë thonë vlo murën qofë, mirë opi shmanë me thonë? Ju. Po du me kënë sinqet ju. Mirë po, ma mirë është më po e më njufte, është e para po me edhe me koran kjo punë që du më po e më njufte, bile dhe hukomën, mi anë një një tjetër qëfar, për më së me thonë më puth, para se mu më njufte. Më njufte. Po, edhe atëherë njën ma mirë, po, edhe në asin e martu kështu me mësit e me, nuk në karo bashkë e që. Ja mirë, pa shrasë zotën, po. Jako, pa ma shumë për të adënë me aktru, tash, a ma me qef, që ma me qef, zakonisht mund bëhet kjo pytje shpesh, tash për të apajti. A ma me qef aktron, a kënon? E, këto është, më kënë zonë ngusht. Se? Aktrimin unë e këmë doshtë gjithë muën, po së më ka dhe në rostën me aktru, se tjeti që të më tonë edhe rostën. Unë e falenderoj,
producent të ndramizin me DTV-n, që ne ka dhonë si mundësi, pa. Për me më kysh në aktrim. Unë e thashtë mërë me folklor, këna kënu koncerte edhe para lute, mas lute, para publikut, nuk e kema atë problem. Tash, edhe aktrimi më ka bo pjesë e jetës. Oshë një diçka që s'mu i mendo. Nuk di, s'kam përgjegje me thonë. Cila, s'mu nëshmi ndo, me një fjallë. Me ndo se të dyjat kanë leshmëri njona me tjetërën. Edhe folklori, edhe vetë. Unë ja ku bo herën shumë, për shama edhe folklori, për shkak se të di vetë, i edhe kongtarë. Edhe e di që një edhe folklori mirë, ko shumë sene përmes kongët folklorike, për shama që na automatikisht njëve në rritën edhe në tregime. Njëve në kanë di muë, edhe ma shumë, dëmë, në. Kështu që s'di që si kështë ndonë. Një të një dhe nërë. Po, a? Po. Basin së rëmëzej, tha, ka e tu, a më tha ka e tu jashtë? Po. E pëse u këthejve, basin? Ho, pëse u këthejve, e së njëri ma ka bon këtë pytje të i sot. Ane në gëmë, ti kalëzën aneve së të të në kalëzën krejtë tjerve që ata nuk dvesin mua dim. Pëse u këthejve, jetë në Kosovë. Më qëtë dojnë vetje këthuj? 2000. Me njerë mas lutës. Po dojmë 2000, të po. Jeta në Kosovë është nuk është përëndim. Unë e kur diskutoj kështu me njerës, me thonë drejten kër jem konë në atëhen përëndim, unë edhe një kushere në konë të martuëm me gra, e kena pas 18, një pa kushere, mesa, farefis, beqarë. Sot atë e krejt jenë të martuëm. Krejt jetuin atje. Bile unë e kur shkaj për këtuit, ka i herën vizit atje dhe i shumë dhimën. Se për me jetue, këtu është. E për me punua, më unë është me shku në i ditë me punua, e unë është ashtu e këmë shvizue, me shku dhe ditë, me punu pak, me punë e pare, më këthyje. A i e pishpanë që i e këthy? Kur? Apo gjikojnë fmitë që i ke këthy? Fatë mirësisht jo. Po thënë, bob, na more qopë, pëse na ka këthy këto? Djallin e këmë këthy në klasën e dytë këto, të pare në ka këthy atje. Mirë po, edhe këtu e ka këthy shkollën, e ka këthy fakultetin, këtu po nën. A janë gjëftë të nërëmëzë e klasën kërërë këtë, se o problem janë gjëftë në shku dhe avzis, da për mërëverë. A ta këthin porën me jërë, a peta, a janë gjëftë, na? Ja, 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 për fatë mirë, në dy mitën e vazhdun, në dytën. Sa ka ndru për të tretë, sa ka ndru jeta në raport me njerëzit kërë shohin rrugë, në më thonë prej kohës kërë nuk jeni parasit në tregime, edhe tash që jeni në tregime. Sa ka ndru për shembull raportit, njerëz më fol, njerëz thaj kur thësh çatu hini, në diçka hinë një kafe, hinë një ku ta dhjënë. Unë edhe maherët jë morë ka pak edhe me politike edhe me jëmë konë si aktivisti fshatit e gjitha. Pa që pa të samit të vazhëm të jë konë që të dhejmë arevës dhe i ka Prishtina. Nuk do të që nuk qenë shumë i panjohtur. Mirë po kam ndryshu do të 80%. Kam ndryshu edhe në rrugë, edhe në sheshe, edhe kudo që jenë, na përshëndesin, na bo një fotografia, do të thotë, na trasin pe gjitha viseve, do të thotë, diaspora ju në cilë të përshëndes, që na trasin, na përshëndesin, na përgëzuin. Për punën? Po, në rrasin caktume, po du me konë shumë i kujdeshëm, se gjdo konë ku dolim, na njuhin. Edhe po më vje mirë, që gjithëherë na komplimentujnë, na knashtë me këtu të regjime, që me rëndësi shumë edhe rinia ju nështë me të motë në shëku, të në përcijel, që këna me ndu që s'kanë me në këshu rinia, që është fete, hajde për këtu farë prolla, që kanë të bo këta, mirë po na shikujnë, na përgëzujnë, e si do më smija, bon me boni foto, do të të gjitha shtresat. Kemi një shikushmëri bajagit modhe, në sigurisht e din edhe t'i këto. Ka ndryshu, gjithë ka ndryshu pe aso i kurës. Që e kupi pëthat tonë e ju? Njajt pëthat? Një farë dure. E jo, është të vërtit ajo. Unë edhe pëse morë ma erë në muzikë, edhe mirë në dhe tash, punë aktrimit e ka ndryshu total. Të unë e ka ndryshu shumë, jo pak po shumë. Shpesh herë njëna, ta thëmë drejten në ashtë adhe keq njëna, nuk i na mësue shumë ashtu me dolë, nështë ta me kalu në përshesh edhe... Me të folë? Me të folë, po me dhe me dolë, për shumë, a bo një fotografi që është ta Milazimi, një foto, a bo në shtu, a bo... Ka herë unë i një në keshë. Mundo me se cili me najtë besnik,
nuk jem tron prej disove që me thonë esë dhe esë. Me pritua me. Me pritua, jo, jem t'i përse cilin biseda më krejtë gjithdo sen, a jo dhe në manë. A jem punë ma vipi atë, punën që bënë ti? A jem ma vipi atë, ftyra ma publike? Atë ja? Po, punë tonë. Kolegë që atë, po. Zdisha të ma heret, se cilin amon me profesionin dëshme, po, sa i përket punës folklorit, po. E me këty, po. Je, Basremze, që me këme panajt në Austri, je shmet në Austri, se këni qohë të kërkosh? Si, së në kesh një oftë kërkosh, që ashtë dështë. Ha? Po, në tregimet popullore, njëtën time personale kanë bon ndryshimet moja. Nuk jom konë fëtyrë publike, në aktivitet vogële kom posë më rrëth mështë, se më konë shumë, po këtu tregimet popullore kanë bon ndryshim të madhë, po. Se ku leviz, ku del, pa të thvej, dikush, bre, dikom duket, kom po, a mas jebra në ikon, a lungë në ikon, se po më duket dikun i njofshëm, me njëherë që shtu të afruaj njërës. Ta jopin një dozë për gjësis, tana, ku njëri i bot publike dhe ftyrë publike, po, unë po abitna për shemull, këtat politike, edhe pse jam fytyra publike, s'kan asnjë përgjegjësi për popullin. Nuk e kanë fort problem atë punë. Jo, unë kesh, isha para një 2-3 ditë diçka në stacion të autobusave, e përcjella njonin për Ulqen. Kur një shoferi aty, hej bre, po më duket dikun të kum po bre. Alla ile ku të kum po bre, dikun thash, me na bre dhe pak, se bava ki, mos më ke poni. Sa shqipjen edhe pak. A mos jene ikun, hu marë të bo, thash, jo, tregimet për... Ho! Basti... Remzi jam duket, ha? Se e këshin mu e dem. O, filan, një tërë shofira tjerë, paja, paja, se do të me bu një fatë të qëre kjo aktuari që me këshyrun për të i tregimeve. Normal, këto se këm posë. Desha Shqipë dhe diçka, se këta dy e kanë arru, sigurisht, nuk e di që që ka kalu e pejmeni ajo, se sa janë njerëzit, ose sa në përcjellin. Unë e kam vojzën fakultet, po kemi dhe sigurisht edhe fëmijë e familjarë tjerë. Në për shkolla kanë fillue me mjë thonë fëmijëve. Nëse doni me për tradita për cilën e tregimit popullore. Për cilën tregimit popullore, do më thonë edhe e sheni se ku kem qenë, ku jem sot, zdo sen, sigurisht do këtë një kanë duhe. Unë e di që kam 4-5 pasë për shkolla, në për shkolla ose fakultet, edhe morë një qesën në ashtaj në formë slojtë ose diçka kështu në tabelë. Do më thonë që edhe aty kam rri, punë të regjime. Edhe që po bje shi ka pak shi o bereqet, na një mesi vjetë ka ro pak ma shumë, po jënë punë zëtë të zëmpozimi na, po njët ka pak, po nuk i që ka me bose, gjithë ka ro shi. Oshtë e vërteta e që e thete, se shumë su se përdurin të nëzonsa të regjime popullore, Me slojt e apëqis në atje dhe i shuhim se qysh kanë qenë aty. Apo më ka zoni cili ka bani ma shumë gjogjerime. Cili për juve, cili duhet mja bu ma shpesh katë. E, këtë du... Fali me modestitash. Unë du me folë shumë me modestit. Pa. Për me mësu tekstin ma komplet, se që mësën Remzia asin sështë. Kë, me pike me presë. Po, që kë, thamë edhe me fillim që ko që me konë shumë precisë. Olle, në pak milazimi se di që ato më dyqysh, pak si rëna vjen, po, na e dim, këto, të në penatyrë. Edhe mu s'me di tekstin pak në zirëmi me fjolëtu, na din se veç ekstrofën, ekstrofën më s'mjau. Me shkuptimi më s'mjau. Arëm zia, po, për tekst. Varsisht, kokura saktume, qysh po vjen teksti, sa po komën si dikush edhe më prarëri se, kjena në obligime tjera, nuk e kjena veç tekstin, e ka njere zonë obligime tjera që mujnë me zonë edhe, e periullë pak ma pa përregatitun, po kalujna. Ashtë normal e që ka herë edhe mund të edhe mu harru, po ka roste kur edhe në roste caktum janë njësën edhe me kish, e këm pos një emision hëgjë, e këm pos rrur një hëgjës një herë. A kje kuptë? Edhe... Ju tek atina tonistit edhe kamermonit me kish. Edhe du me thonë, lëni kamerat që aty, veç fokusoni të unë, edhe dilni jashtë se kom punë veç me kamera, se nuk më shimë unë të kishë. Vjenë ka herë dhe... E atmosferën ku shimonë, se është njonin në ekip edhe gjithmonë që njonin është pak ma i gjallë. Po mene që imonë atmosferën që është ko energji pak ma shumë që imonuat këjtë ekipin me mojtë në disponim.
Valdeti më në atmosferë sa më e pak edhe ka pak bën edhe shakohe. Po, e kena toleru më shumë. E kena toleru më shumë se si sugore, adin, e Valdeti më shumë e mon atmosferë. Edhe Milasimi aty është edhe Milasimi. Po. Valdeti e ka mojtë tjollën për një kënë që ka folë shumë aja, a jartë halo që e kënë që burë. Ja. Se jem po gati që një vjetë të burë, kur për më pretë një më tira e se ka pru Valdeti kënë. Po pritë më rritë dhe pak, be bo, be kënë. Pa ju po dashëm. Më rritë dhe pak. Nëse nuk a bëjt i nga pason që kina me tira ty, ndurët. Ta dhe të pritë jashtë. Masë s'kina thirë, së është halo. Do me thonë, halo s'kandu dhe. Halo s'kandu dhe. Veç më shku mja, veç më shku mja morë në anjinat kinë, që në me thirë aton kinë që të verë. Një ditë sigur që për konaksi nuk hjekum, se përveç që kemë, është interesant atjenë në fshatë, përveç që kemë të minazimi, kemë dhe të lemzija, se të kjojnë i rakone e një konak, e ko pak më hapsimat mëllë, edhe ko venë më shumë për mësafira. Ka pajtu është, po që mirë. Edhe atje kena me shku kismet, në atë kena hante që kemi koni thume dhe i qesëm edhe në dëzen, se rëshet dyqysh atin, konga për delë ma interesant kër pe i njërës të kinë gjitë atin, dyqysh ma... A në kërë të në që kinë gjitë Valdetit. Kukukuk. Po ca Milasim kalëzaj që shë njëftu, nuk o njëftu, kjo tha me mëset, tha Jakub Porin, vlaut. Me mëset e me kërëshe me, po, qashtë. E Jakub të qysh, je njëftu atë qysh? Qashtë edhe na. Me mëset njët, a? Po, me mëset, edhe nuk i pi pishmonë. Pse... Po, e po të po më erët aja? Na doli, na po e, para se... Dhe me thonë ato procedurat tjera, po, ja pas ke pa një mu mësitit pak. Ja ku një mu mësitit pak, po. Nuk e bi pishmon për shkak se jena shkuve si pas regullet që kena post në atë kohë na. Me shajt komunikacionit. Me shajt komunikacionit edhe kena post dosme të modhe, jo të modhe, po shumë të modhe kena post dosëm. Nuk e bi pishmon prap për ato. Qërë edhe ku u konë interesën. A varështë për asojt fejume që e konë e ke post një farë dhe ku fizimi, adin, shpesher bëjë e gore, thëmë, i nashku për bjerë të gordë në shkëllë. Sa të isha me vetë, është kështë në e me porë. Ske më jafru bashkëfort, ja, ja, ske mujtë. Jo, unë im shkuve. Fatë mirësisht, ka qenë, që nashta pja marë pa kohë në gjenë. Kër jëmë fejune, na kena bo, që është adetit nga me qitë njëra fjollën, me të regu, para se be bo dosme. E ta është, mas i kena qitë fjollën, mas një jove, me njëre, do me thoni karo, dilën tjetër, u martu miku im, loj grus. Edhe unë jëmë kohë muzikant, edhe më thërë mu me shku me kënu, muzik, po gjë. Alla Ilja ja murë reporet. Ha? Ju pasha zotin, nuk pa porë, në kanë që shumë brejtë se. Se? Ja u ka morë qikën, në po. Qikën ja u ka morë, qysh porë dhe qikën. Qysh pëse me lyp, se tash pëdolim qysh, ti a ki pun, a ke pas pun që atë pun? Po, shkoj për hotë, a ti e ke pas për egzimit e? Për egzimit me shku atë, edhe me kalzu vetën, unë pak atë në rëzitjune që moni ma fort zone, dhe me shku ma... Jo se ka njerë që ja kanë morë porët këtë. Do, vala, s'ke bo mirë që orë, do, jo, s'është gole, do, adin, me do, shpisa që përthojnë ta, po, mira pet. Pa, mujte me po që atër kërë shkove. Jo, bre valoj. Po, ma mirë, kom, po, do. Shkoj bësh. A mujte me kënu bë bom në e kom të tash e kënizë kështu? Jo, kush guzej ka të mirë? Asë mojshë në një kështu rrath, mjasita? Jo. Patriotike, fort, o, serios, shumë serios, atë. Thashin, te kom rëllan, këtë dhombri, do. Të kohë qysh mos, a din. Reshe pak maran, a? E po të rëmëzete, edhe te, njajt, a? Jo, une pak, ma ndryshe, se kër i në njëftue, edhe gruja u ka punu, edhe une këm punu, i në konë të gëtë pënsum, i në atakue, i në poje. E këna vendus. Këm e dashni? Po. E, atëre, procedure këna kryu me një farmësiti, veç procedure me kaluë. Me në kalëzu, Jakob, që është përja delë, për shamëllë, se një artist e ka pak ma problem. Se tash me punën që e bënë, e ki një rrugë të Republikës. Në onën tjetër këne i angazhumë, për shamëllë, me serial, me në onën tjetër me folklorë. Apo me jafton me jetu? Oshtë të vërtet që kom shumë angazhime. Po. Përveç punës të regullë që kom shtetit. Po. Une mina me muzikë, kune kam dhe një studion të temem, në shpe private, po. Që ju komponujmë kong të reja, diku ju se orkestrujmë ose që apo dhjune, po sa përket muzikës aty në studios që kam edhe thmijit e mi që më dimojnë dy djemët. Dët mirë me muzikë. Shumë mirë. Edhe ma kanë dimu shumë rrëth aty në senëve. Për punën tjetër, angazhimet, ja kom gjithë vetë të farë orari, kështu që sinqerisht po më mjë adonë. Nuk për komfortelloshe. Edhe pse ko shumë angazhime, ko është po botë shumë dinamike, po
Mirë është. Bëtë sa me lazajnë për komunë në saktuar. Po bre, po pak si kontrast kjo harpune, po une jam mandotën e kotër në Asamblinë Komunalit Prishtinës. Edhe e fillu me dosma e gollokut. Edhe pej dosmës kalum të regime popullore, tash që një vit e gjyët veç po vazhdoj me të regime. E kemi edhe një emision me Dullën në sitën shush që e bëni bashkë. E bojna bashkë, e përshëndes Dullën për këtu e se jena shumë të mirë. Se po që marë po vetan ka pak po... Po normal është. Na duhet me vazhdu. Po, gjdo herë karosh je ka mërmuru po. E vetu e duhet kjo... Si su në nolëm nga bërë. A ma vështirë si komunor, si ansamblest, a si aktor? Po da me të thonë drejtë që të rëthuna që është jem që ta është ma vështirë në asambletë. Që ko këndërshtime, ko... Ko këndërshtime, ko mos marveshje, ko... Po... Me gjithat, pe te kalujme dhe ato. Jo mërë duhet, ka herë mi mshelë si s'ko, po, s'ko njeri po, shka bënë. Po. Remze, a je burë edhe kështu jashtë, jashtë të regjime, që është kalëzu është të regjime, a vëdën. A je burë të aman, që ashtë në shpe, a shpe i lonend, ka herë, që është? Tash, më nuhmi me konë dhe njëtë private, pra fërsisht, si kur në tregime. Me s'ke që ashtu thuj pak ma bët, a? Po, jo, bash ashtu. Qa ti bajsh, jetë më të atil tani. Duhet ka një herë më përzi edhe, me i lohend edhe me ato. A për thu gru s'ko përshka në shpipa. Ja, besë s'jam që ashtu për atë loja është që ashtu. Jo, tash me... Me kuj duhet të kur s'prej kur gjo. Si duket pak, a ja. Po, qka ti bajsh kështu, tani është jetë kështu që nuk mujna me mojt me atë bërnine atë hershit. Ta është ka ndërshu e pak jeta. E kom një pytje ku kështu për të tret, fjallë që ju ka metë prej babës, që kujtani për shambull në momente dhe në raset saktu me që thonë, që thoni ka pa thonë baba, ma ka paloni fjallë. A vëdhen edhe të tana që atë për shambull kërdo me bu një vepremës e diçka, edhe në olë është thu prejtë se baba ma ka paloni fjallë, ka pa thonë, Po normal që kemë fjallë prindë vetë bobë se gjyshët e këtë natyrshme e punë. Në një që se harrani, kështë dhe kërë. Zakonisht në kanë eduku në qatë frimë që në hak të huj bërë mëse. Në hak të huj? Po, do thotë, onë njëna për fjallëve që mu ka ngulit, të edhin. Une, që është të tha dhe me lazimi, na me të vërtetë kalon shumë fjallë. Po këtë ta është me njësë me thonë gjitha të fjallë, na vjë në emision shumë e ma. Por një diçka nuk e harroj. Bele të kompashti një skenon një pjesë dhe është dhe pjesë filmit. Boba më ka pason dhe gjë. Se të di vetë që kur ajë që mirët me muziko dhe shështë një ma gjonë pak. Shështë në të shpesherë në dështojnë shumë. Mos e këshur një shok ose një njëri, mos e këshur ashtë i posën, ashtë i varfën. A është respekt për se cilin që është me ata menit metë, për shemë, fizikë. Normal, se që është të konë caktimi zërë. A është po, a është për shemë, normal. A është i shkurt, a është i gotë, a është i hullë, a është i troshë. Letë jetë njëri. Mos e këshur ato tjirat, vesh letë jetë njëri. Ajo është shoku më i mirë. Ato e kam kështu çdo herë, edhe fatmirësisht unë nuk i dalloj shoku. Për mua sikur na merr me një njerëz që është ndoshta milioner ose një njerëz që ndoshta si ka 2 euro në xhep, për mua janë barabart. Është normal që ashtu do të më kon. Këtu në herë folshin këta të vjetrit na thëshin vero ka shkoni çka të mundi mirë bani. Pavarësisht ku takuhesh, me ko takuhesh, që ki je një mundësit vogël, banjanit mirë. Ta diti një re, tjetër kusht të vlerësan ato, një të ndime të përdiqme, mundur na ku ta shon një problem, ose bandi kusht një kërkes, e diska mundur na me i dol me mundësit qëfare momentale, qëfare i kena, të njëtën që shtuina mundur, ku i nazatet me dikon, pambarësisht qëfare, ditën e sotit kena mjaft që po kërkojnë ndihma me probleme shëndetësore, me shërime jashtë venit e me këse, unë duhet me njëtën e përdeshme. Këto me një mund, sa të mund? Këto e kam, se herë një dikun vërt një informacion, ose
në përmjete sociale ose drejt për drejti në televizion, adikun, gjithere kam këto që ka të mojsh, ku të mojsh mirë ba, gjine dikun ajo. E mira del dikun. Del dikun. Se fale ma heret se tash, po full, ka pak e bur, po e morë dhe grot, ka pak për guje s'muj. Se që atë në... E pse për porë, pa se me njëzim, kanë thonë, për shamo ka thirë dikur se dera, kanë thonë një njeri me një gru. Ndoshta kanë thonë një njeri me një fëmi. Me një fëmi, ta shë përdorin në bostë të rajone, që shë kanë thonë, ndoshta jo me një fëmi. Ka na ma shumë përdor, kanë thonë një njeri me një fëmi, jatin. Do tëtë ajo ku në komplet gabim si mas mije, se na ketë grove i, na ketë kina nona e grove, mutra e. Normal. Po që edhe ajo në ashtoshtë edhe manjiri se na. Sigurisht, po. Edhe nona tërne, edhe gro tërne e mutra të kanë dhëmë provimin, edhe në luftë edhe mas luftës, ta shpeshet na sportistet më të mira, i kina... Femra. Gjudistet. Gjudistet. Më ndej konktoret më të mira me merën në me i bëtrurë, kena femna që janë ambasador të Kosovës ku do që janë. E ajo, po më ndoj që ka qenë gabim për Bobë. Më falë që po thëmë për Bobë, se i e pak ma i rije, nështë asprish punë. Me dhe Bobë krejtë. E, ju më shumë me këta, këtë Bobë më thëmë atje. Po thëmë edhe ty, po se di më këtu në televizor për ashuve. E ajo që jo metë, për shemëll Jakob, i pova një njeri me një pëllet. Kjo është ma e repa. A po? Nuk kjo është ma e repa. Se ajo ka ndiku për më shamë në kone ish. Ish, po. A përdo në jo, se nuk e se ka logarit polisi që është tamonjeri. Ja, vishë po pak, po du me po pak ma atmosferë, për që ata... E di. Për jo përta shkodhe të tjerat, kam përdo për shamë, që sa pullat, o të ka posë dhe knojsi? Po. Që kam vesh pulla, ose sa dhe e kërë? Që sa dhe e qashtë? O të ka posë dhe desh? Dhe po, valoj. Të bëllon që jëndë shpreje, që në karmet kështu në gju, shpesha e përdojmë shumë pak. So kesh shumë pak. Do më dhënë edhe shumë edhe pak. Po, shumë pak, po. Po, do më dhënë që, ja, do më dhënë, ko sene që në kanë me si shprej, në ashtë është mi me eliminu ato, zërë, po të shka me bo. O shë gjuë për pëllore që i përdojmë shpesh. Ja, gjuë po shkej me rohë me flajt. Jo, po shkej me rohë me flajt në gjëmë. Po. Ose mere gotë që të me bardakuji. Në gotën i vatakullit. Rëmzeja, ma shumë ke fitu në Austri, kërë e kona këto tash? Jo, këtu. A të më thonë për shtatis, nuk je penduare? Asëse. E kena një biznes të që përnduj, na dhe... Funksionalisht, rahat jena. Mirë. Fatë mirë se është, a qëre, angazhime, biznesin privat, ko shumë angazhime. Po i kam do vlaznija aty që ka një herja u marru në kueni, ku e i kryjnë ata shërbimi dhe mësë me kono në aty, nuk janë diçka keq. E me apin kohë, për me konë edhe në gjërime, ka e më angazhu. Mirë që kanë mirë kuptim. Fatë mirë. Pa përtojnë si ata vlazit, kë vlau e jonë, shkën, që atje lunë me të, pe hanë ka pak si... Kë vlau e malë për feqofën e dorë, suma. E patëm para dhe dite, në të skeqin, që i thash, dullës edhe këti, i thash, hujtë kolben për pushti, e do njerësët për kolben për nolit e ushtë. E dule e tha një farë fjole që tha që shumë dollë këtë tha me pënu, aty kështë e peshe dikush. Vëtë sa me po dikush. Zvynë, asë kë e asë vlaznija tina. E vlaznija than, ta këshyru më ka të kalon dule, që ka që thashti kur të kalon këtë tonë, dhije që nga ko bërë, se s'pat nevojme nga thonë, neve që zvynë, ku e ditja ja vynë, asë vynë. Hajde ty që da tha drejtë për zdejti, po tha, asë vlaznija tina nuk vynë. Apet, du me dollë të grotë, badi, hova. Po të grove jem këtë me bërë, dillë dhe rështë, edhe pa të zë banë. Gë, me më kalëcu për të tretë, sa mas shumë ti jeni jetu me gro që s'keni folë, që keni najtë pa folë, kështë? Ha? Folë bëja, ko. O, Jakob, folë bëja. Mas shumë ti, ha? Mas shumë ti. Mas shumë ti që e monë me anë, pisi e martu, sa mas gotë s'ke folë. Vesh kur shke në gjërime, më do të me shumë telefonin, e kemë regull, a dinë. Po. E shukëm telefonin që atë të zhlasmi duhe. Qa s'ke posë në jetë nejmë kështë që se jam artu, mu idhnu 2-3 dete, 3-4 dete një okë, si sa në? 2-3 dete, ja. 2-3-4-5 saat? Ja, 2-3 saat, 4-5. Valla për bo bëja di për një grus. Do, ka herë, është imi bo ki për ekip futbolit, a përdejnë aje kjo, aje tjetër, ose për një...
një debatë, ma shamë, edhe shpesher jim të kundët njënë me tjetën për dosane, për tema caktume, shamë. Po së është të nëjmë. Unë e di për shamë të sakë, për di pse ke posë në herë në i mësë marveshje, që së. Jo mu idhnu, po me debatu. Hajde. Në njënë që ka knu, për shamë, edhe ti e ke di për shamë të so ka aftësi muzikale, si profesionist. Asoj, aja ka thonë që këk nën mirë, ti ke thonë, ja presës. Oshtë edhe ajo, po unë e shpesherë e përdori shumë një diqka. Ma ka parisilo një plak një fjollë e djetër, aty kështu, se ushtu që muzik jo, Augustini ma e mirë, jo Bajrushdoda, tjetër jo Mleqoni, tjetër jo Drenusi, i përmena me, anës jënë kanë qenë njështë mlaj. Thotë ndëgjo, për më bërë mu, thotë ndëgjo, djali mirë, thotë. A ke shku në e në gjithëtore? Thosh pu. A, ti nisësh prej shpije, mu pregatit me shku me hongë, po së pëzë një gulash, ose një posullë. A, po aty dje kamarieri, e dhe vetë, mirë dita, thotë, urnëni, për çka jeni, ti thu që ka ko ma gati, dhe me kështë, atë në rrinë pak si të madhë kështu, pa e thotë ko gulashe, ko pasole, ko pire, ko... Gjëveqë, ko qurbe, që ka po dyënët, peskorë, diqka. Ti nërësh me në pak e thu, bema një gulash. A peshpi e nisë, me hongë një gulash. Edhe të muzika, është një të sen. Dikush i ko e nga Shqipin, për shama. Dikush e nga Jakupin, dikush e nga ato, dikush ato, se cili, pra ta së mje që di edhe në shpia, dhe në shpesherë mëna me konë edhe me gruë, ajo ko, e simpatizon dikon për pjekonktorën, e thomë, ja, zdi me knu. Ta shupa e tradita këtë në jeshtet, veç përpora i qeshtë në pëqin ngrot, ka dy jove, dhe dete, tri jove, a jove ke mërzija la ide? Unë e që ta se këmë zonë, te ka me dhe dite, po e ma shumë jo. Dhe në dhejtë? Ja, la, unë e ja, me thonë maksimumin ashtë. Po tri risha vetë? Të mishtë? Të mishtë. Jo, ide! Ske shëqore, e këta pasë babë gjyshin edhe gjyshin atë. Ta është vjehë rinjë që përthojnë, e këna thonë babë gjështë e gjyshet, më habet mirë, preshin, postërma, mishën e terën në vargë, jo s'këna sot... Kjo është ku me shkotë postërma, sa me vjetë. A ponin e jo, lujsh me letra, më habet, të natë mjatë të zotit, a për rrëdhonë, ja bre, mas për i bëjt të lashe, edhe diqysh, lutëm rrëdhe herë. Vesh dim, dim e ti është ku ma shpesh? Pa, Dejo ka hongër misë. A, te i pajtë. Dejo ka hongër misë, në tana, se ka po kush mo të ndime në këto. Jo, e kur kënë kohë e kohë se qëfartë, në kohë se i me më një bori. Që një 35 vjetë a gjoshti martuve, dhëtë ditë si ka po gruja të dvetë për qëtë vjetë. Për kejtë të vjetë? Për kejtë të vjetë, se e ku marë për vjetë, për po s'moj me fletë vetën, në sunra atyre në vetën. Jo, vëllohë. Du me posë grungat aty. E të një rri marahate, unë e lypi bajegi hizmet, e bajegi... Kush me i pregatit ato sene? E du me posë... Vesë shkujnë për dore, fërët? Vëllo heqë. Qëta? Shumë... Nuk marrë vesh ka kuzhina këtë sene, nuk di asë një vuhe me t'yve. Ja, më t'yve në shpër tukë e miro. Po, e për tukë e muj me bo, por me pregatit me unër jo. Edhe kënojshin, tha, në televizor, tha, po kënon një femën e mija, tha, të që burit, të rap, tha, për jaset, tha, të në televizor, 100 morka. Edhe po kesha, tha, po mija, po kënon, tha, ku të që gruja, të rap, po kënon, tha, si kur ti një djohë që shtu, të jaseti 500, ja mujti, tha, grus, jaseti këj 500 morka. Sa tërë me morka, ku se ta shtu e dhe... E nuk o bashkë mirë me ushty me gro, bre, bo, se e niset e grote... Për thu, do është i lakta? Vëlloj, dhe Bob, nuk o bashkë mija, kush i ka metë, mësë mi shti brina të fort, po ju trit ka jere. E që është rëndohet njerë me gru, zdi që është rëndohet, pëse mu i dhënu? Pret se të më kujtu dhe një fjallë që stash. She. Që nuk e di kur, sinqerisht, po. E pëse që është kona e gruja ka shti dreqin ka store, që është vëlloj ka shti, e kanë zonë, e ka shti... E ka mashtru me Bob e ka shti, atë hinë, veç për takshyria për të zen. Edhe ka mashtu e ja kanë gjithë kapok, në omit drejtë që atë. E për që ta s'do të me lujtë me tu? E për që ta nuk o mirë fort, po tash të thujnë e kush e marë i gastonë, bre. Në TikTok a për Reneqë? A për cjellëni? Me të thënë drejtë në nejo, nuk kam TikTok, nuk mirë në fort me këtë punë e TikTokët. E këta po këta të rritë po me të regojnë që kanë qitë TikTok, që kanë të bojë qëre. A valdetin e kemë për atë? E valditi, se o tita na i të rekon, qëre bobë këtë kanë qitë. Unë e zdo mi mundu ma shumë, se kam edhe shumë me full, edhe njovë, me najtë bojma vetë, atë në mjani së pef, mjani se pej marejët, se te pej jeka, e pej anej, e pej, po të na përmaluët edhe njerë, së përdu mi përmalu shumë. Për fund, kisha desh me falenderu shumë,
që keni gjetë ku më ardhë dhe me nderu, edhe me nderu arë, me nderu emisionin, edhe për fund, me nalëshu qëtu reklama për mas që i kemi sa spënzar, edhe bashk me Jakupin, me përmbyllë qështë të që, ne kongë ndash arshiknije, ndash patriotike, edhe mi thonë otën e mirë ata që na ponë, e mi falendru shumë, që po na këqyrin, edhe po na japin vullnet me punu ma shumë. Ju më sënani, i shola i punon shneta, i keni familjet, i keni tonat mirat. Pandirë shumë edhe për ftesën, ishte knasi me konë në misionin tonë. Edhe bashkë kësha dorë se jonë mes dy kongëtorëve, me një kongë, ta shiknis për juve, mas e veç nëjë folët këtë farë. Qështë të qëshin natural, asë për duhe, pa të farë vejkë da dhe qështë. Ja, qështë. Qështë të qëshin. E dojmë e përmjullë emisionin me një kongë, e më thonë, natër e mirë që gjedhve. Wow, kalë dërmit po më shkon në sisha, ua ma ke qyqyr ku në me krawa. Ua më kalë dërmit po më shkon sisha, ma ke qyqyr ke në me krawa. Ua ma në vosh po shperenin, ua falja po citonaj saba. Aman vosh pa shperenin, o folja boces na i sabë. Aji, o u t'kam kërku ne për o mahol, a kom kujtu se do gjeqoll. E, o, kam shedin ne për o mahol, s'kam kujtu mëre që gjojgjoll. S'kam kujtu e që gjojgjoll, halo shpirti se m'ka doll. Kam kujtu e se gjojgjoll, o halo shpirti se m'ka doll. O t'kam kërku në pero qarshi, a po thon hol ku kuku ko kapi. E, kam kërku në pero qarshi, fëshin holku ko kepi. O jo valohi nuk jam pi, o veç me rak jam bone ty. Jo valohi nuk jam pi, fët me rak jam bone ty. Falënderit shumë, natën e mirë, miru të kofshin në emisionet të radhës. Falënderit, natën e mirë gjithë. Falënderit, falënderit. Po natëm falë kesh. Ani doja pi qesëm apo keshëm ta? Qysh dush, polëm, keshëm, i qesëm. Me mishteri qesh po kalen? Ves pi prej, kesh të ves po fulim e po keshëm. Edhe mu shtita. Një laq i ri që ka dal falë kesh, a keni qatë i laq? Po, të premten e ki në DTV, prej orës 9. Faleminderit shumë. Po pra, Folekesh në DTV dhe kanalin tonë zyrtar në YouTube, Folekesh.